sigurt në fitore. Në këtë garë, siç jeni dishmitar, më hapura në historinë e këtij vendi, qindra, djem, vajza, burra, gra, paraqiten lirshëm, pa asnjë lloj presioni apo ndikimi, vullnetin e tyre për të kandiduar për forcën tonë politike. Këto kandidatura të shkëlqyera, do të thosha, ishin të denja për 3 parlamente. Vështirësitë e mëdha ishin për zgjedhjen e të mirëve dhe më të mirëve midis tyre. Por kjo ishte një dëshmi e madhe e besimit ndaj Partisë Demokratike dhe vendosmëri e madhe për të shpëtuar Shqipërinë nga narkodiktatura. Pra, në qoftë se kthehin krahun tjetër, çfarë do gjeni? Delinkuent, kriminal, ministra të veshur në Dolce Gabbana apo firma shumë më të shtrenjta, por që parat i kanë nga kriminalët, apo kostumet i kanë dhurat nga kriminalët. Si i thaj Altin Hajri, bëja 2 kostumat, i merja masën të bëjmë 2 kostume. Kjo është të vërtetë e tyre. Kjo është vetëm njëri aspekt i tyre. Kështu që kudo që shkojnë, uluzit, lubit, kudo, shkojnë me një barë tram dosje shkrimin në shpinën e tyre. Kurse përfaqësuesit tuaj janë përfaqësues që vinë si njerëz të lirë para jush. Shkojnë si njerëz të lirë para qytetarëve. Dhe ky është një ndryshim madhor, ndryshim si nata me ditën. Larg sqenurit përsosur, po dallimi është i jashtëzakonshëm midis përfaqësuesve tanë dhe përfaqësuesve të tyre. Dhe shqiptarët këte e kanë të qartë si rrezë e diellit, si dritë e diellit. Ju e keni pa. Ata nisën të partë turin e diasporës. U fik turi tyre. U shkim, i thonë, në një shqipe më të hershme. U shuë. Mos në hajdi se s'duam të shohin. Kjo ishte e vërteta. Dhe pastaj u kthyen e bëjnë çdo gjë që të votojnë sa më pak diaspora. Jo, kjo është viti diasporës. Viti 2025 do shkruhet me germa tarta në historinë kombëtare si viti diasporës shqiptare, si viti në cilin diaspora me votën e vet përmbysi diktaturën komuniste, narkokaturën, diktaturën e drogës, krimit e Edi Ramës. Ndaj dhe diaspora në shtetet Partisë Demokratike, në vitin e saj, diaspora e vendosur të përsërisë revolucionin demokratik të viteve 90, është bërë të merri dhe ferri tyre në mënyrën më të papërmbajtur. 2 javët e fundit kur e kuptuan që ja u preu biletën diaspora, bën gjithçka për të mos lejuar votimin e saj. Po votat janë, 250.000 u regjistruan, 250.000 të tjerë janë të betur, të vinë nga ajri, toka, deti për të votuar me 11, Edi Rama është absolutisht i pa shpresë.